Rastet me sëmundjen e meningjitit për periudhën kore gusht, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit e kaluar, kanë shënuar rritje në Kosovë. Kërkon rritjen e vigjilencës sa i përket kontrollit të vazhdueshëm të ujit të pijes dhe klorizimit të tij dhe kontrollit të shtuar dhe klorizimit të ujit të pishinave. Meningjiti mund të prej këdo që bie në kontakt me agjensin, por disa grupmosha janë më të rizikuara. Si pas organizatës botërore të shëndetësis, meningjiti prej më së shumti moshat e reja nga sistemi imunitar tek personat e rinj, kryesisht foshtjat, fëmijët dhe adoleshentët nuk është zhvilluar mjaftueshëm për të luftuar agjensët. Shkaktari sindromës meningjiale janë infekcionet bakteriale ose virale, ndërsa si rrugë përhapjes së infekcionit mund të jenë pishinat, vendet e freskimit, kontakti dhe uji për pije. Ndërsa si pas infektologëve, kjo sëmundje përhapet kryesisht nëpër pishina, ku uji nuk është i kontrolluar. Infektologu Hamdi Ramadani tha se nëse pishinat nuk janë të kontaminuara dhe të dezinfektuara, atëherë virusi mund të futet përmes rrugëve respiratore. Këtu është problemi pra që fëmijët do në bazenet e vizituara. Pishinat e vizituara, nga moshat e ndryshme fëmijët, po dhe territor, në qofë se nuk janë me ujnë e kontroluar, të klorizuar, të dezinfektuar, është një mundësi shumë e madhe që në këtu situata fëmijët, personat përkatës, munden përmes ujtë ta marin virusin, shkaktarin përkatës. Ramadani tregoi edhe disa nga simptomat nga të cilat duhet të kemi kujdes kur paraqiten tek fëmijët. Temperatura është në rritje pas disa orë, një fjala 12 orë ose 24 orë, ku ka qenë fëmiju ose personi ose fëmiju i rritur e tjera, kemi ngritje në një temperaturët që mund të shkoj të 38 ose 39, por edhe ma shumë, dhe faqet simptomatologia që ne qunë e sindromit meningjial me të vjela, dhimbjet e kokës dhe ma vonë fillojnë edhe dhimbjet e muskujve, humbja o reksit. Në simptomat e sëmundjes përfshihen të vjela, marramendje, temperaturë lartë e trupit, dhimbje e muskujve, ndjeshmëri ndaj dritës, dhimbje e kokës, konfuzion, gjymtyrë të ftohta, skuqje e lëkurës.